Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Të ndjekësh ritmin dhe të vallëzosh është terapia kundër sëmundjeve kardiovaskulare, që shkaktojnë pjesën më të madhe të vdekjeve në botë. Një pjesë e madhe këtyre sëmundjeve vijnë për shkak të abuzimit me ushqimin, alkoolin dhe duampirjen. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetit, sëmundjet që godasin zemrën ndodhin sipasojë moskryerjes së aktivitetit fizik. Mënyrat për të shmangur rrezikët e sëmundjeve kardiovaskulare në fakt janë diskutuar së fundmi. Në një nga konkluzionet e konferencës së zhvilluar në Napoli të Italisë, ishte edhe kërcimi si një ilaç kundër hipertensionit. Ekspertët sugjeruan se një vallëzim mund të realizohet me një kozgjatje prej 30 deri në 40 minuta dhe 3 deri në 4 herë në javë, në mënyrë që të jetë një armë efektive kundër sëmundjeve që prekin zemrën. Aktivitetet aerobike, ku përfshihet edhe kërcimi, reduktojnë rritjen e presionit në gjak dhe mbajnë larg sëmundjet e arterisë koronare. Kardiologu italian Massimo Volpe shprehet se është thelbësore që sidomos moshat e mesme duhet të këshillohen me specialist për llojin e ushtrimeve fizike që duhet të kryejnë. Kur për sëmundjet e zemrës, është sidomos aktiviteti aerobik në veçantë kërcimi. Përveç efektit mbrojtës të zemrës, vallëzimi ka efekte shumë pozitive edhe në gjendjen psikologjike të njerëzit. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.